Në minutat në vazhdim do të flasim me mysafirin në këtë edicion të lajmeve. Ai vjen nga Lugina e Preshevës, është kryetari i Partisë për Veprim Demokratik dhe njëri të deputetit i Luginës, zotri Shaib Kamberi. Zotri Kamberi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Alsat. Përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zotri Kamberi, më 17 dhjetor do të mbahen zgjedhjet parlamentare në Serbi. Partia juaj ju ka dhënë besimin edhe për një mandat. Duke ditur se në Luginë Preshevës funksionojnë shumë parti politike, si do të garoni në këto zgjedhje? Do të dilni me lista të përbashkëta apo do të garoni të vetëm? Përpara duhet të them se edhe me këtë akt të shpalljes së zgjedhjeve të parakohshme, më pak se 2 vjet para pasmbajtjes së atyre të vitit kaluar, Serbia po dëshmon që është një shtet me demokraci jo stabile, një shtet i cili faktikisht institucionet e cilit porronohen nga autokracia e presidentit, sepse nga i varet edhe funksionimi edhe i shtetit, edhe i institucioneve, edhe i vetë qeverisë. Prandaj edhe këto zgjedhje janë si produkti dëshirës dhe vullnetit të presidentit të Serbisë për ta quar vendin në zgjedhje, për t'i ikur përgjegjësive të shumë të cilat kanë dalë para ti në këtë proces, qoftë me ato vrasjet masive në një shkollë, në një fshat atje, mandi çështja e Kosovës dhe sidomos incidenti dhe ajo sulmi terrorist në Banjska që ndodhi. Por Partia për Veprim Demokratik edhe kësaj radhe më ka dhënë besimin, unë vërtet jam kandiduar 3 herë për deputet, por të gjithë mandatet cilat i kam pasur kanë zgjat më pak se 2 vjet. Kështu që është hera e tretë që marr mandatin dhe shpresoj dhe do të nditet vijim do të kemi një angazhim edhe të PVD-s por edhe subjekteve tjera për të ndërtuar një listë për bashkat parlamentare. Është me rëndësi që shqiptarët janë përfaqësuar në parlamentin qendror, jo se përfaqësimi jon do të mund të ndryshojë gjendjen atje, por në fakt në një situatë të tillë, në të cilën shqiptarët po ballafaqohen me një diskriminim të hapur të shtetit serb, zëri shqiptarëve në çdo institucion, në çdo instancë duhet të dëgjohet, prandaj edhe duhet të dëgjohet edhe në parlamentin e Serbisë. Kur jemi tek diskriminimi, sipas të dhënave zyrtare mbi 3000 shqiptarë janë fshirë nga listat zgjedhore në Luginë të Preshevës. Sa kjo do të dëmtojë procesin për të zgjedhur mandatin deputetin nga kjo zonë? Kto janë të dhëna parciale që janë dhënë nga një organizatë jo qeveritare në Beograd, sepse të dhënat e sakta janë duk shumë të mëdha. Janë parciale për faktin... Vetëm për ata që janë në lista zgjedhore, jo për pasivizimin e për faktin se... Janë parciale për faktin se Ministria Punëve të Brendshme dhe stacionet policore dhe në Preshevë, Buenos Aires, Medvej, nuk kanë dhënë. Nuk janë përgjigjur pyetjeve të cilat ju janë dërguar me kohë, pyetje saktësisht se sa është numri i pasivizuarve. Ata kanë dalë me një statistikë e cila ka më tepër të bëjë me Medvegjen se sa me komunat e tona, por një numër dukshëm më i madh është i pasivizuar në sidomos në Medvegjë. Megjithatë, kur 3000 banor janë më pak apo 3700 banor janë më pak në një komunë, çfarë ishte Medvegja, në të cilën shqiptarët me regjistrimin fundit valit të 2000 ditës kanë përbër 25% të popullsisë, kjo do të thotë se ata do të ulen 9-15% dhe ajo që rrezikohet drejt për drejt në Medvegjë është se me statutin e Medvegjës është e paraparë që gjuha shqipet jetë gjuhë zyrtare, për faktin që kur një pakicë përbën më tepër se 15% të strukturë në strukturën e përgjithshme të popullsisë. Në këtë rast po vim në situatën kur Medvegja është pastruar, faktikisht atje është përfunduar një pastrim etnik. Fillimisht me dhunën cilën Miloševiqi e ka ushtruar pas stacionimit trupave të tërhequr nga Kosova, tash edhe me procesin administrativ të pasivizimit, dhe kjo dukshëm ka ndikuar edhe në përfaqësimin e shqiptarëve në atë komunë. Prej 8 këshilltarëve komunal sa kanë pas nga 38, nga 35 faktikisht sot kanë vetëm 3 dhe me këtë pasivizim rrezikojnë të mos kenë ndoshta një të mbeten me një këshilltar në nivel komunal. Zotri Kamberi, pushteti Vučićit prej vitesh është marrë me pasivizimin e adresave të shqiptarëve. Ju për këtë çështje keni ngritur zërin disa herë, qoftë në parlament, qoftë për takime me ndërkombëtarët. Dini paraprakisht të ndonjë numër se sa shqiptar janë fshirë nga këto lista, jo vetëm lista zgjedhore, por edhe si banor, të cilëve u mohohet drejta elementare në Serbi? Po kjo është një proces që ka filluar me vitin 2012. Me aprovimin e ligjit për vendbanimin dhe veçëndrimin, ligjit për letërnjoftimin, në kuadër të cilit atëherë ishte me një termin krejtësisht tjetër, jo pasivizimi, por qytetarët juridikisht të padukshëm. Kështu ishte cilësimi juridik i kësaj kategorie të njerëzve. Dhe kishte të bëjë me faktin e njerëzve që janë shpërngulur gjatë natën e 9-s,
periudhën kur ushtria serbe ishte dislokuar nga Kosova në zonën toksore të sigurisë prej Preshevës në Medvegjë në vendbanimet shqiptare, tash në një atmosferë kur një ushtri e cila kishte kryer krime lufte në Kosovë dislokohet në vendbanimet shqiptare këtu, atëherë kjo ngjalli një frikë, njerëzit u larguan. Asnjëherë nuk ka pas një program konkret për mikthia ata dhe kjo ishte edhe arsyeja pse ne kemi refuzuar participimin në regjistrimin e vitit 2011. Sepse shqiptarët e kanë bojkotu, për faktin se endi statistikor shtetror nuk lejon të që të regjistrohen edhe këta njerëz që ishin zhvendosur apo ishin shpërngulur dhunë shumë nga Serbia. Nuk ka të dhënë sakta sepse thash që organet zyrtare nuk japin statistikat sakta. Kur i jap, kur i kërkon atyre me ndarje etnike, thotë se kushtetuta nuk lejon të japim numra edhe janë të mbyllur. Janë të mbyllura dhe kur i kërkoj, unë në një rast kam kërkuar sipas vendbanimeve në një periudhë vendbanime shqiptare të Medvegjës dhat, në një periudhë 2017-2020, 1750 persona ishin të pasivizuar në atë periudhë në atë harkohor. Domethënë 2017-2020. Ne llogarisim se mbi 7000 të pasivizuar janë në fakt, e tash të pasivizuar janë qytetarët të cilve i ka skaduar dokumenti personal, nuk i japin tjetër, ja shlin adresën, dhe me shlirjen e adresës, me shlirjen, me pamundësinë e pajisjes me dokument personal, ata nuk mund të gëzojnë as të drejtat tjera, të drejtat civile, të drejtat qytetare. Pronën, ata mund të punojnë pronën, por në fakt... Nuk mund të kthehen të jetojnë në kushte normale. Në fakt nuk kanë kyçe në rrjetin e energjisë elektrike, nuk kanë të drejtë në shtesat fëminore, nuk kanë të drejta tjera që janë të karakterit social, dhe më drastikja shprehet në faktin që ata shlihen nga regjistra zgjedhor. Pra ata faktikisht nuk i merret shtetësia, sepse nuk kanë të drejtë ja marrin shtetësinë, por i pasivizohet vendbanimin në mënyrë që t'ja humbin edhe mundësinë e votës në sidomos për Medvegjën tash. Zotëri Gambiri, a kanë forcë Prishtina dhe Tirana të parandalojnë këtë pasivizim të shqiptarëve dhe të parandalojnë dëbimin e shqiptarëve nga lulira? Po kjo është një temë thash prej 2011-s, cila ka hasur në vesh edhe në Tiranë edhe në Prishtinë, janë alarmuar instanca ndërkombëtare dhe mendoj se është bashkësia ndërkombëtare në radhë parë, Bashkimi Evropian, ai i cili bën matjen e ecurisë serbisë në procesin e integrimit të saj në BE, ai që duhet të marrë sanksione. Ose BE-ja dhe Këshilli i Evropës. Pra janë këta institucione që duhet kryekëput të marrin iniciativat konkrete. Ka tash disa zëra, ka rezolutë në kuadrët parlamentit evropian, ka një deklaratë të State Departmentit ku përmendet edhe çështja pasivizimit, por akoma nuk ka një aksion konkret për ta detyruar Serbinë që njerëzve t'i kthehen në adresat, që njerëzve pra t'i mundsohet pajisja me dokumente personale dhe ata t'i gëzojnë të drejtat e veta. Zotë Gamberi, po kthehemi prapë tek zgjedhjet e 17 dhjetorit. A mendoni se në Serbi ka klim për ndryshimin e pushtetit, për të rrëzuar vuçiqin nga pushteti? Në Serbi kanë filluar ka dy vite protestat. Fillimisht ishin të nisura si protestat të gjelbërtëve, atë ambientalistëve, por më vonë dole dhe në protesta politike dhe qytetare për shkak të një masakre që ndodhi në shkollën Ribnikar në Beograd dhe një masakre në një fshat në brendi të Serbisë. Por, me gjithat, mjerisht, sondazhet e fundit dëshmojnë se një opozit, ajo që mund cilësohet si pro-evropiana, ajo që në radhë parë ka të pakontestueshme qëllime strategjikë të Serbisë, apo të saj si opozitë, që Serbia duhet të jetë pjesë e bashkimit evropian, mund të mbledhë vetëm 20% të votave. Vučić sërish do të arrojë mbi 40%, pra një shumicë, që bashkë me aleatët e SPS-s dhe disa aleatë partive djathtiste, do të përbëjë shumicën, dhe opozita tjetër, e cila quhen vetën opozita shtetëformuese, ku janë Dveri, është Jeremić, janë disa parti tjera, DSS e Kushtunicës, pra, mbi 30% do të kenë, si pas sondajëve aktualisht që në ditët e fundit në Serbi. Pra, mjerisht, pavarësisht se zgjedhjet po përsëritet në shpesh, akoma nuk ka një opozit të konsoliduar pro-evropiane e cila do të rrezikon të pushtetin e Vučić. Ajo që e qunë vetën pro-evropiane, ka një qëllim të qarë strategjik se Serbia do të jetë pjesë e bashkimit evropian, por asajo opozit e cila e qunë vetën pro-evropiane nuk ka qëndrim të qartë lidhur me të drejtate pakicave, dhe nuk ka reflektua spak në cili do të jetë qëndrimi i saj në raport me
shtetësinë e Kosovës. Pra, problemi kryesor në Ballkan Perëndimor nuk janë vetëm të drejtat e komuniteteve, apo sundimi i ligjit, apo disa të drejta tjera. Çështja kryesore këtu ndërlidhet me stabilitetin e ka të bëjë në radhë parë me raportet Kosovë-Serbi dhe një marrëveshje eventuale të ardhshme, e cila do ta normalizonte dhe aspiratat serbe edhe në Bosnjë, edhe në Maltëzi, edhe në veriun e Kosovës. Janë problemi kryesor. Një opozitë pro-europiane do duhet të kishte një qendrim të qartë për këtë temë agresore. Njërisht, po çfarë mesazhi dërgon Vučići me këtë që tani në këto zgjedhje shkon bashkë me partinë e Šešeljit dhe me partinë e ish-presidentit Tomislav Nikolić? A e fton të aktivizohet sërish ish-presidentin Tomislav Nikolić dhe për Beograd bashkohet me Vojislav Šešeljin. Duke në fakt, qëndrimet e tyre radikale. Në fakt, qëndrimi im është i qartë për Vučića. Ai po kthehet në origjinë tash edhe me vepra konkrete. Sepse ai ishte deklaruar si një person që dëshiron ta çojë Serbinë drejt BE-s. Në fakt, ai 11 vjet më vonë po kthehet në origjinën e vet në atë të partisë radikale, por kjo ka të bëjë me faktin se ai e sheh që partia e tij nuk e ka popularitetin e mërshëm. Ajo po bie dhe rrezikohet që ta humbë kryeqendrën pra Beogradin. Prandaj edhe këto aleanca, të cilat nuk di sa do të ishin të dëshirueshme, por janë të domosdoshme për ta në mënyrë që po sinon të ruaj një vazhdimësi të pushtetit në Beograd. Në nivel shtetëror nuk besoj se mund të rrezikohet, por besoj që do të krijohet një varësi më e madhe e tij ndaj SPS-së së Dačićit. Prandaj duke pasur parasysh faktin që Dačić është krekput i lidhur me Moskën, dihet që varësia e Serbisë në një qeveri të ardhshme në cilën Dačić do të ketë rolin kryesor dhe një Vučić i cili po mundohet të ekuilibrojë edhe mes Moskvës, Pekinit dhe Brukselit, do të ketë, të them, në masë më të vogël, një politikë të njëjtë çfarë ka pasur deri tash. Zotë Kamberi, ju kemi përcjellur në paraqitjet e juaja në kuvend shumë zhurmë kanë bërë deputetët e partisë së Vučićit për çdo fjalim tëndin. Madje shumë më e madhe u bë kur nxorët flamurin në kombëtar shqiptar në kuvend, duke pasur parasysh se në Luginë Preshevës nuk lejohet përdorimi zyrtar i flamurit. Mendoni se marrveshja e Ohrit mes Kosovës dhe Serbisë është një bazë mirë për të marrë Luginë e Preshevës si model të paktën për të ecë para, për të lëvizë para këto të drejta elementare për shqiptarët e Luginës Preshevës, duke përfshirë këtu edhe përdorimin e flamurit? Po Serbia është i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor, i vetmi shtet i cili pengon me ligj pakicat të përdorin simbolin e vet. Lirshëm, edhe zyrtarisht. Sepse në ligjin për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të pakicave në nenin 14, fillimisht alinejën e parë lejohet përdorimi, por në alinejën e ditë kufizohet që ai të mos jetë identik me simbolin e shtetit tjetër. Në rastin e shqiptarëve këtu ne kemi një identitet të një simboli kombëtar dhe një simboli shtetëror që shfrytëzohet edhe si simbol shtetëror në Shqipëri dhe si simbol kombëtar për çdo shqiptar kudo që gjendet ai. Dhe Serbia ka gjetë këtë modalitet vetëm për të na penguar. 20 vjet pas aprovimit ligjit nuk ka vullnet politik për ta ndryshuar. Unë kam propozuar një ligj të ri në parlament në mandatin që përfundoi, një ligj krejtësisht tjetër duke u thirrur në modele që ekzistojnë në rajon, sepse në Maqedoni nuk e kanë këtë problem pakicat, në Maltëzi serbët nuk e kanë këtë problem, në Kosovë as pak, Kroacia lejon, pra mbetet vetëm Serbia në këtë rajon i cili pengon me ligj përdorimin e një simboli i cili në fakt është pjesë e identitetit të një pakice kombëtare. Dhe Serbia sigurisht që do të vazhdojë me një politikë të tillë, nëse nuk detirohet që me Kosovën të ulet dhe të nënshkruaj një marrëveshje. Dhe marrëveshja e Ohrit, apo ajo që është para pasi, se një marrëveshje e dakorduar, mund të jetë një hap shumë i rëndësishëm në normalizimin e raporteve mes parit, mes dy shteteve, dhe ky normalizim i këtyre raporteve do të duhej të ndikonte pozitivisht edhe në normalizimin e sjelljes së Serbisë ndaj shqiptarëve të Luginës Preshevës. Kërkesa jonë në Prishtinë, në Beograd dhe te faktori ndërkombëtar është që të trajtohen të drejtat e komuniteteve në paket. Nuk mund të krijohet një situatë e tillë në cilën një pakicë, një komunitet, çfarë është ai serbe në Kosovë apo serbe në veri, të ketë të drejta që janë mbi standardet që Bashkimi Evropian sot ka, ndërkohë që komuniteteve tjera në Ballkan apo komuniteteve tjera në Serbi ti mohohet ajo e drejtë. Në Kosovë, pakicat përbëjnë 3-4% të popullsisë përgjithshme. Në Serbi përbëjnë 20%. Pra, duke parë parasysh të dhënat statistikore, Serbia nuk është shtet homogjen, çfarë pretendojnë ata.
por Serbia është një shtet heterogen me 22 pakica në brendinë e saj. Dhe atyre pakicave i mohohen të drejtat elementare. Pra, një marrëveshje me Kosovo do të hapte rrugë për një normalizim mes dy shteteve, raporteve mes dy shteteve, dhe besoj një normalizim i raporteve mes dy shteteve do të ndikonte në normalizimin edhe të raporteve të aty të Serbisë ndaj shqiptarëve. Në lugin të Prishtinës funksionon Këshilli Nacional. Mendoni se në kuadrët këtij këshilli mund të zgjerohen kompetencat? Të marrë më shumë kompetenca ky këshill të veproj? Këshilli Nacional është një instrument, një mekanizëm politik cilin e ka leju Serbia si një mekanizëm i autonomisë, si që quhet pakicave. Por, kjo autonomi është aq e ngushtuar, aq formale, sa që roli i këshillit më tepër është si roli një organizate, jo qeveritare, si sa një institucioni. Në gjitha ndryshimet që kam pësu më vonë, vetëm janë ullë kompetencat e këshillit dhe në gjitha kërkesat që pakicat kam pas në parlament që këshilli të trajtohet si institucion publik, pra institucion shtetëror publik, sepse bërë zgjidhjet njësoj, sikur se kryetarët e komunave, sikur se parlamenti në rrugën e fundit, me zgjidhjet e drejtë për drejta, nuk është aprovu. Pra, këshillat si mekanizëm mund të jenë një ndër modalitetet cilat do duhet pakicave të sigurojnë më tepër të drejta. Po në radhë parë është kushtetuta ajo që ngushton hapësirën, janë ligje tjera sistemore që ngushtojnë hapësirën e komuniteteve. Dhe një shtet i cili është në rrugtim e sipër për integrim në Bashkimin Evropian, edhe pse kjo është vetëm formale, sepse praktikisht Serbia më tepër ka udhëtu drejt lindjes sesa drejt perëndimit, do duhej për spaku pra që të filloj procedurën e ndryshimit të legislacionit që ka të bëjë me autonominë e pakicave brenda territorit vet. 20% e popullsisë nuk janë pak për të leju një situatë kaq të tillë diskriminuese çfarë po zgjat me Serbinë prej rënjes së Miloševićit e këndej. Por këtu faji kryesor natyrisht që është mbi Serbinë, por me një pjesë e përgjegjësisë mbjen edhe mbi bashkësinë ndërkombëtare e cila po lajkaton me Serbinë, duke tentuar ta çojë në kampin perëndimor, po i telerën asaj shumë çka në rënim të brendshëm të demokracisë. Zotë Gamberi, a besoni se do të jeni deputet në përbërin e ardhshme parlamentarët të Serbisë? U besoj se shqiptarë duhet të kenë përfaqësues në çdo institucion shtetëror, sepse lufta jonë politike është luftë institucionale, luftë që ka të bëjë me faktikisht dokumentimin e diskriminimit i cili po i bëhet shqiptarëve në 20 vjet të fundit, pavarësisht asaj që ne kemi tre marrëveshje të nënshkruame me Serbinë që nuk po zbatohen. Prandaj unë besoj dhe shpresoj që shqiptarët do t'i përgjigjen ftesës, e në këtë rast do duhet të ishte një listë unike, pra, që të dalin në zgjedhje dhe të kenë jo një, po më tepër përfaqësues politik, sepse edhe përmes përfaqësimit politik në nivelin qendror tregohet edhe serioziteti i një komuniteti dhe një pakice çfarë është komuniteti shqiptar në Lugin Preshevës. Zotëri Gamberi, ju falënderit shumë për kohët që ndatë që t'jeni në intervjistën e Alsat. Faleminderit, ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, ne vazhdojmë pas pak me informacionet e tjera.